vitin të cilin lëmpas, sportistit më të suksesshëm mbar kombëtar në karate me dimensione evropiane dhe botërore, Enver Idrizit, i solli momente të paharrueshme dhe të veçanta, të cilat këtë personalitet e bëjnë emër me të cilin mburët i mbar kombi mbi 7 milionësh. Të flasësh për sukseset e Enver Idrizit, djaloshit të artë për nga karakteri, sjellja, humaniteti dhe gjitha mirënjohjet që ka marrë nga personalitetet e veçanta botërore, Enver Idrizin e radhisin në piedestalin më të lartë kur janë në pyetje figura dhe karakteri i tij i pathyeshëm. I bëm një vizitë në Prishtinë, ku ai po qëndron në kohë të fundit për ta intervistuar pas 2 mirënjohjeve, të cilat Enverin e bën figurë mjaft të shuar mediatike, nga se ato erdhen nga kreu i karates evropiane dhe botërore, me shrast i arti i kombit, nga mbi 150 president të federatave evropiane dhe botërore të karates, me në krye presidentin e federatës botërore të karates, zotri Antonio Espinoza, Enver Idrizi në Poresh të Kroacis, ku mbajt kampionati evropian në karate, dhe Dubai të Emirateve të Bashkuara, ku mbajt kampionati botëror, Antonio Espinoza, Enverin e dekoroj me titull të veçantë për vepër jetësore, mirënjohje që askujt nuk i ka shkuar për dorësh, takzon deri më tash. Si çdo herë i disponuar për bisedë dhe intervista me Enver Idrizin, biseduam për shumë çka, për sukseset e fundit të cilat bën jehon të papar, për jetën e tij, për famën, ambicjet dhe ardhmërinë, për çka nuk nguroj të flas. Enver, mirë se të gjetëm këtu në Prishtinë. Nuk e patëm vështirë me të gjetë, se të njofin gjithë. Na thanë Enverin për kërkoni po, e gjeni aty. Dhe të gjetëm më njëherë, u bë mirë që u takuam. Dubai është një epizod të cilin nuk do të arresh asnjëherë në jetën tënde. Katë sportisti apo karatisti më i mirë i karates i të gjitha kohrave në botë në kategorinë absolute, këtë nuk e ka gëzuar asnjë sportist shqiptar deri më tash. Mas parë ju përshëndes gjë dhe faleminderit që jeni mundu më ardhë direktu, ku mujtë më ardhën shku pa tje. Po këtu thiret fol lirë shqip, këtu ngujsh me fol lirisht, normal që dhe të njerë Macedonia tje, faleminderit shumë për këtë ardhët juve. Ajo ka qenë një befasi për mu, se vitin 2018 një general që është në grupin e matë majve shikave, a më kaftu më ardhë për 2020 ka qenë pytja, po ka qenë pandemija që më shku në Dubaj. Kërë më ardhë në Dubaj, më ka tonë këtëre ti e iftu më pësë qërishë këtu. Edhe kërë ta bëjmë testën, më ardhë duqë më ardhë se e 105 presidenta në ardhë atje. U ku me duqë që është një koktel atje, vetëm më nadhë një koktel. Edhe vi unë atje për më unë për mbasë, unë për mbasë të të më kojmë për përnë, dhëtë ti duqë më ardhë për para. Se më të vëdhet 105 presidentat botës, ajo diçka shumë e madhe, se ati nuk kishtë edhe garus. Se shumë kampionati botënor ka qenë ati, edhe ati ka pas në atë kampionat edhe 100 njerëz që kanë pas medalje më shumë se në tituj më të ndaj. Mirë, po ju e rrëmbyet shpërbimin më të madh. Edhe më i miri gjitha kohërave në kategorinë absolute që s'i ka shkuar për dore askujt, vetëm Enver Idrizit. Kur erdha ula atje, minjale a fillun ata e prezentun komplet kampionatin botënor. Për njerë, thanë, ne kena ndërë, kena edhe ne presidentat edhe presidentin botës Espinoza dhe generali Nasseri dhe shumë trenera e kena vërshu për keshmi mi adhon Enver Idrizit. Për adhon në që dita unë tash, o këdojnë se për të vedet ka njerëzit që kanë ma shumë medalje, për medalje nuk janë me rëndësi se edhe Mohamed Dalia s'ka post, ma shumë se ka Luis ose shumë sportista tjerë, po ka qenë Mohamed Dalia din. Edhe që ashtu, po ta fatë, madhan asë shpërblim, u befasova, a e ka qenë me të vërtet një komunitet, një karierës teme, dhe me ke ka përfëndu karierën teme, me që ata, diçka matë madhës me marë. Sigurisht. Enver, në aspektin mediatik, keni qenë shumë prezent, po vetëm në televizion. Unë, tash, jam duke imaginuar se po shofë dikun në ekran, por e vërtet është diçka krejt jetër, jemi këtu në sheshin Ibrahim Rugova, tash do të kalojmë edhe pak në sheshin Nëna Teres, personalitetet të njohura të kombit. Ky vit ka qenë një vit të cilin do ta mbajsh mend, ke marrë pjesë në manifestime, ke qenë shumë mysafir, shumë mirënjohje. Ky e fundit është vërtet kulminacion dhe ëndër e çdo sportisti, jo vetëm shqiptar, po çdo sportisti në botë. Shiqo, ne jena një garniturë sportistave
që me të vërtet kanë bërë rezultatet noja, po marë në atë aspekt, pak ne si qësa është veteran, mundëm i qëjtë vetën, nuk mundëm arru kur klubin e boksit të Prishtines, së mundëm me arru kur njerë Gazibabën, Starajën, Starajën kalitën atje, atje më rritë, përshëndes këtë, ata të vendas të mi që unë edhe në Starajën, edhe në Shkupët dhe këtë vendet ku egzistën, ku ka shqiptarë, me të vërtet kanë qenë sportistat mëj, edhe dini vetë pi onës bitë pazarit atje sa sportista kanë ndonë. Ata janë sportistat parë që kanë ndonë. Po që ta shkarë dhe po ka re, historia re e sportistave tonë, që mburi me këta sportista që normal që ta shkash ma ndryshe, po unë i thiri ashtu, kjo është historia e re e sportistave edhe këta i kanë bërë shumë rezultat mëj që bëse që ki rezultat nuk mundet mu përsërit çdo herë. I bëra 35 vite nga zdarin sportive në verë. Unë mendoj se shumë vështirë ka qenë të arrinë rezultatet në kohën tonë dhe se tash. Pa i anashkaluar këto rezultatet të cilat janë kulminante, botërore dhe për çdo respekt. Shumë e vërtet është ajo, por ne nuk guzonam i krasu se si sa ku e ka bukurin e vetë. Ne në arritë me buke qaj, këta janë me buke kajmak, por nisto jena, shashtu. Ne këna pas sfidat shumë të këshia se ne këna tu regjimin e matë keqti u savistë në atë kohë. Ku na kanë drejtuar neve si zezak. Po me rast mirë kena arrit, nuk është arritja jonë nëse fëmijët tonë nuk shkojnë përpara, nëse tash nuk vinë këto medalet, sikur që kanë marrë pi majlindes se nodës se diskriminimin që ne kanë bërë më parë vetëm që kanë dhënë stimul na kanë. Ashtu, sa na kanë shtyp ne më tepër kena marrë medale. E tash kena shansa, fshet tre shtete që na ka bashkëpunojmë, veç pesho që nuk ka më diskriminime të noja. Kush më mirë shef shkon përpara. Edhe ju dëshiroj sportistave tonë që ata me arritë sa ma tepër rezultat që neve me na përkro. Se kur arrinë atë rezultat, atëre ne jena të knoshën, se atëre këna mbri qëllimin, sigur që ki pru të sheshi i presidentit historik që është kryusi i pavarësisë Kosovës, po para ati ka pas kryus tjerë, Pi Skënderbeut, Ismaj Qemalit, Isa Bulletinit, Asan Prishtinës, shumë e së tjerë, deri të Adem Jashari, Bekim Berisha, Femila Drovci, Zajt Pajazitje dhe këtë tante, dëshmor tante dhe roja tante që mësi mi përmend, ata janë kreatorët që e kanë qëndisë pavarësien që nësot jena në shesh këtu. Plus të na vjen sporti, kultura, arti që janë bishtet se pak ta tre segmente shtet nuk ka. Jora si shtojnë sportistët janë ambasadorët më të mirë të kombit, njeri për i tyre është edhe në Veri Drizi. E vërtet, ne këna prezentu, unë më kom punim për ardhëmërinë tonë të Kosovës 35 vjetë, nuk kom bo kur gjo, kanë bo ata dëshmorë që jenë ndekë edhe invalidit e luftës. Ne që nga gjallë, ne neve nga takonë edhe ma tepër me punu për ardhëmërinë tonë, edhe ma shumë mindimu të mive tonë edhe krejtve njerëzë që kanë nevojë. Se janë disa njerëzë, ne mundë me ndonë shumë kontribut ma se me shenë 40 vjetë në rukë, nuk ka kolaj. 40 vjetë rrugë me qenë edhe gomorë mëson diçka. Këna mësu shumë se ande, në ataku me shumë njerëzi, po në shumë isa për atinë veç ashtë kanë dorë, jena po pike 5, jena bitë mba shumë se ande, shashtu, jena bitë mba shumë teknologjie 3, po si më të bashkohëm ne nuk mundu me mbajtë kërgjohë, se në ka plus zotë, që ashtë më bërë njësë opti, meni Balkan më konë gati 3 shtete, këna kretarën e parlamentit Shqiptarë në Maqedoni, kretarë Shqiptarë në Kosovë, kretarë Shqipëri. Kjo është knasje e madhe. Të impresionuar me mirënjohjet e fundit, të cilat ngritën lart figurën e Enver Idrizit, qytetarët e Prishtinës me pietet dhe dashamirësi të veçantë shprehen opinionin e tyre për figurën e karateistit më të suksesshëm në botë në kategorinë absolute. Enver Idrizin e kujtoj si një djalë bukur. Këm pa për e të parthash, shifë çfar djalosh i bukur ku miret ky me kët spart se e prish fytyrën. Po për zoti, kjo ka qenë emocioni im i parë për te. Kam pas pasaj rastin me e taku edhe në Teatrin Kombëtar në një shfaqje personalisht. Edhe i kam thënë në vetë pa tres kamelion. Pse ai se mban me se sigurisht shumë vica i kam thënë kështu se e ke marrë emrin tim. Nëse. Po ja kam shiku, s'po them gjitha, po shumicën se unë ndu shumë këtë sport. Qka unë mendoj për te? Po si pati ai guxim, se kështu ai nuk duket shumë, si dhe mëna i zhvillum, par misteri, po si ka pas guxim me hinë këtë punë, këtë profesion, edhe me arrit atë shumë. Edhe tash nga njerë dhe takohemi, kur vjen të në Prishtinë,
edhe është knaqësi edhe me ndajt me te, se është shumë njëri mirë. Enver Idrizi është një personalitet në vete që duhet mu krenu kombi, edhe popullin mbarë shqiptar në gjitha trojet. Enver Idrizi në kone vetë rinis, edhe që kemi qenë atë sistem dihet komunist, me gjitha te ka qenë një ushtrus, një stërvic permanent i sportit karates, dhe në ato kohrat, kure kena pas hesapin matë ngusht, sepse na undalun do aktivitetet, do kështu, kë e ka gjithë rrugën dhe ka shku edhe në Kroaci, e ka vazhduat rrugë dhe në turnire të ndryshme, sikur evropiane, botërore, në gjitha turnire që i ka pas nivellive të ndryshme matë larta, e ka nëzonë gjithë venin e parë. Në vitin 82, në Prishtinë, atëherë Baro Ramizit, Palati Rinis Sporteve, ishte kampionati Jugoslav me kategori. Aty e në eri erdhë nga Kroacia edhe e prezentoj me flamur kroat, po me emër e mbiemër shqiptaren Enver Idrizi. Edhe bëhet në vitin 82 kampion Jugoslavije. Kur më të lumtur nuk kemi qenë, kur në Dubai kjo është një si përmbyllje, pra para si ka. Kjo është shumë mirë dhe e njohëm si sportist, njihemi me te, e urojmë shëndet. Personalitet si Enver i rradhë. Trall janë, ka qenë tekniku, çdo garë që e ka marrë Enveri u shpall në fund tekniku më i miri me këmbë. E komercial ton kohën, si edhe sportistë të tjerë, po më ka interesu, se edhe sukseset e tina, edhe kam prit që një dit do të bëhet, një prej karateze më të mëdhej në botë, edhe ata e dëshmaj, është kampion bote, një rezultat të tjerë, po atë kush do të rrinë, se karate dihet është sport ku është konkurencë shumë e madhe në botë, a më ka inspiru shumë, sidomos mirë njohja funet që e kam ponë, prej federatës bodrore të karate që është e madhe edhe për Enver edhe për krejt popullin shqiptar kudo që ekziston. Bujt më të madh ka bën kur me 15 janar nëse zgabojmë e ka marrë medaljen në 92-të në Kroaci. Kjo medalje aty të masë të hapat e ti kanë qenë një pasnjëshme. Për ne shqiptarët, ka qenë një prej atyre ambasadorëve që na ka përfaqësuar nëpërmjet tij dhe jemi njohur dhe shumë artistëve të tjerë, po mendoj shumë aktorë dhe personalitete që janë marrë me sport. Edhe e kanë përshëm. Mirënjohja fundit ka bërë që në Dubai ka bërë që këtë bota të një. Edhe qyteti, edhe qyteti më i vogël, dhe shteti më i vogël, dhe shteti më i madh, ka edhe një dhe ka një respekt, sepse në përmjet tina përnerohem edhe na, sepse është i trungu tonë, është i joni edhe besaj se ka me kalu shumë mirë, i dëshirojmë rrugëtim të shkelqyshim. Me qenë se Enverin, jo se e kemi sportist edhe karatist njoftun, në barë ish Jugoslavin edhe në barë globin, por është një ambasador i vërtet i kombit, jo vetëm i Shqipëris, po i gjitha trojeve shqiptare, është një ambasador të cilin duhet ta verifikojmë edhe ta respektojmë gjithë kombi si tonin. Të flasësh për Enverin, fjalë kemi pak, po veprat e tina jenë shumë të mëdha. Është një legend e gjallë, e sportit, e në veçanti e karates, mirë njohjet e ti në kanë zbarë ftyrën, edhe neve shqiptare, kuda që jemi, andaj Enveri është një shok i mirë, një njeri i madhë, një sportist i madhë, i cili nuk mund të zavendësohet, kalojnë shumë kohë të tjera edhe vinë, edhe nuk do të ketë Enver Idriza tash për tash. Në Dubai, federata ndërkombëtare apo botërore e karates, Enverin e shpalli legend të sportit të karates. Kjo është një arritur që shumë rall kushe edhe është ndërë si komp, jem krenar me ati, është diska që në gëzon, në bën krenar. Enveri është një ikon e sportit, gjithë shqiptare, jo, vësionë, masë dë një është Shqipëri Kosovë, po gjithë barë komptarë. Edhe për Enverin është shumë shtirë të gjithë dikon që se njefë. Se në që se vetë dikon për Enverin, s'ka kush edhe generatat mandëria e njofin Enverin. Me punën, me veprën e tina, edhe kisha dëshërua që edhe tri të djegit rrugën e tina,
se në verin jemi krenarë gjithë me të. Por në verin e kemi diçka pak ma shumë se sa individ apo person, arsyja për shkak se ka dhonë kontributin e vetë edhe në përfaqëson në arenat ndërkomtare me sjelljet, me sport edhe me humanitet. Do të thotë, këto gjanë shumë rallë, arsyja pse se në çdo fush të jetës, pa marë parasysh se ku jetojmë ne si kombë apo si etni, çdo herë ka qenë i interesuar që të jetë pjesëmarrës edhe të jetë aktivist në çdo fush të veprimit, pa marë parasysh çfarë kanë qenë. Por realiteti është se është një person i cili jep motiv rinis edhe ardhmëris tonë që të një këtë ajo rrugë për ndryshe neve nga përfaqëson si çështje e një sportistit me jemi krenar, me arsye se është vetvetja edhe të gjitha mundimet edhe angazhimet e tina i ka bo veçëm në bazën e shpirtit, vullnetit edhe të aktivitetit tina. E, i lumt. Është një person, një sportist i madhë, i kombit shqiptar që zë të harron kur kështë Shqiptaria, jo është Kosova, Macedonia, i ka mëritet e tina, është një kampion bote në karate, respekti matë madhë që tashtë që ju ka bo në Dubai, ku kanë qenë shumë e shumë, shumë njëzë atje që i kanë deru, kanë respektu, pra ndë na jemë një shoqënie madhe tina, ka qenë edhe një gëzimi i oni shumë i madhë për to, që ka mujtë me mëri që ato në qatë mirë njohja. E një fenë verën e si karatistin matë mirë, edhe një fësi pik sportista, kështu me thonë prej një veshtë, ma inteligent se krejtë. Si diplomat ka bërë, diplomaci. Sportist po ka bërë e një diplomaci me shtetën se afsi ati, i lumët. Me folë për Enver Idrizin, duhet me pas një diapazor shumë zonë dhe të qenë lezu shumë i madhë, se është një njeri i cili është i pazavendësueshëm për kombin shqiptar. Si për gjithë aspektet. E aq më shumë në për karate që mure dhe këtë titullin e fundit që na ka gëzuar gjithëve, jemi mburrë me te. Edhe mburremi se Enveri është një sportist i kategorisë që më të vërtet meriton me folë për te. Meriton. Çfarë të folëm diçka është po më tepër se është njëri i sportistëve që faktikisht edhe Kosova po mburret. Kontributi i Enver Idrizit në karate që e ka dhonë jo vetëm këtu po edhe në pështetet jashtë me kretë, ajo nuk harrohet kur, sidomos tash kjo hera e funit, kështu që në Dubai, unë e kam pas rastin me qenë Dubai vetë, pastaj kretë ato kontributet që i ka dhonë edhe ma në fund të funit ju shpërbly me mirë njojen tash që e morë jashtë. Këna me në verën se kam rri shumë në arenën ndërkomtare dhe shpërblimi i fundit në ka bo krenar gjithve. Dhe i uroj shumë suksese në shëndet, në njetë, në familje në verët dhe gjdo shqiptar është krenar me në verë i drisë. Se tre njerëz në kombit shqiptare ka ndru historinë shqiptare, Adem Jashore me pushkën e ti, Ibrahim Rëgova me politikën e ti edhe në verë i drisë me teknikat e ti. Vazhduam bisedën me Enver Idrizin në sheshin qendror të Prishtinës i cilin ban tre emra të figurave më merkante të kombit Dr. Ibrahim Rogova, Nana Teres dhe Zahir Bajaziti. Enver, tham edhe në fillim të intervjisës se ky vit ka qenë mjaft i suksesshëm. Verës në Poreshu mbajt kampionati evropian në karate, edhe aty keni qenë mysafir special dhe nga Federata e Karates Evropiane edhe aty jeni shpërblyer me mirënjohje karateisti më i mirë evropian i gjitha kohërave në kategorinë ku ke garuar, në kategorinë absolute. Ka qenë kjo edhe një mirënjohje, Antonio Spinoza, gjithë presidentët e federatave evropiane, një mirënjohje që prapë po them pa kush e gëzon e ndoshta edhe askush. Shqof, ati kanë verifikuar se edhe kjo e fundit e Dubajt edhe Evropës, ata e kanë verifiku se shumica të tërë, ju një vetë këni qenë prezent të kërë më kanë zgjidhë kratisin më i mirë barkomtar. Edhe atërë të nakë jë ndorë do jo, kështu jo, ashtu, pse qysh, ashtu. Jo, ta shetane. Unë nuk garona me ashtu një për këtinëve, se më i më garu vetëm kampionatet të Jugoslavijës që kam qenë me qatë do titu i garona me këtu. A titu tjera atërë më se diskuto.
Po, kur kanë po atëre... Po, kur kanë po atëre që Makadona dhe Federata Evropiane dhe qashtë botnore, atëre, bëse që ata duhet më konë kënoqen, që një je, une jam, tona ku morë tjetër kush, se nuk është interesant veç me qenë, une ati vete dhe ajo s'ka kush farin... Po, jam i gëzu shumë, jam i shumë i normal që i përcillin sendet dhe si kanë dhe, po mas e fundi unë jam i Juvi. S'keni ku me më që mundën me mi marë pantolla ketë, po rezultatin nuk mundën i ma marë. Edhe shumë mirë që e përbalë Sviçit këtu, Sviç Dajmondit, unë këtu banoj. Banoj të, po të vlavjem Bezhet Pasoli, cili është njëri... Shqyrë që nga ka donë zotin eve, është njëri që i ka ndimu kredve, është ndimu kredve, është një pasuri komtare. Ishala, baci vegjet në nënë shumë. Enver, për t'i sajuar gjitha këto suksese, për t'i arrit gjitha këto suksese të cilat i ke arrit, vërtet nevojitët vullnet, i qelikt, kohë, dëshirë dhe talent. Ti i ke pas gjitha i ke pasën. Prandaj edhe ke arrit deri këtu dhe gjitha sukseset që i ke arrit ja ke atribu kombit, jo vetvetes po kombit. Kjo që rradh kush e ka bërë këtë. Këti përmendë po njerëz përmendë që është kryesoria është dhurata e Zotit. Talenti apo dhuntia. Dhurata e Zotit, jo talenti, dhurata e Zotit, Zoti më ka po dhe ka pas edhe ka dhe më të mirë sonë që kanë dorë 500 milionë sportista më të mirë sonë edhe jon, po nuk i kanë pas ato tre segmentet. Ne ta kuptoj një për gjithmonë. Kanë qenë tre lufta, ka pas mledhjet nojane për 35 vjeçarin e fundit për qëtë pavarësit Kosovës. 98% për jatene s'kanë qenë ati. Kom qenë une prezent, i kom do një kontribut që u dosh me donë, kur gjithë kom do në kandonë ata që ta shpartit edhe dëshmort, po kom qenë ati ku dosh me qenë, edhe atës mundin me ma muhu kërkush. E që ajo është për mledhja e kretë suksesit dhe me i përbashkët. Kontributi i ardhëmërisë të mive tonë, ndimesa, medalet, këtë janë me të bashkë edhe që ati të bëjnë një figurë. Se vesh me marrë medalet, mund ishtë me marrë sa dush medalet, ama se muzikia të segmentet tjera, atërë s'ki bo kur gjo. Enver, përvojën e ke, sukseset i ke, mirësin e ke, humanitetin e posedon. Unë mendoj se në këtë përgjigje duhet të thush po. Unë mendoj ashtu. A meriton Enver Idrizi pas gjitha këtyre sukseseve, pas gjitha këtyre mirënjohjeve të cilat i ke marrë e të cilat e kanë afirmuar kombin mbi gjithë, e pastaj ty vetë personalisht, a meriton Enver Idrizi një post ku do ta prezantonte popullin dhe a keni pretenduar në diçka të tillë apo ajo do të vjen vetvetiu një ditë? Se më duhet postën e dumejet që ishtu sigur që jam Enver Idrizi, si takoj asë një politikës, se me marë një post, me njëtë ksenat atjertë, janë isin me asit më përqarja dhe ngde, unë jam i lumë të qiky që jam, nësi i duna, dikuna me ndimu di shka, me gjithë zemër, të ndimu i qka kanë qepë. Që të ne pi gjoki dheri një sendet materialistike, ama për postën me marë, si ta merë një post, atë janë, e pëshë që në bo pike 5 këtë njerëzit, me njerët atër është mëndohet publika, kë nuk do, na, jo pëse boni, ku, kë, pëse dura ndep, se asim, ma mirë, rrugës teme, me tu qetë, me familjen teme, me ju me tu, së më duhet ma te përkërgjohë. Së më duhet ma te përkërgjohë mu. Enver, keni familje të shkëllqyëshme, unë e njëvë personalisht familjen tënde, njëvë dhe shumë kom dhe shtëpin tënde, Abasani ka qenë një grua shkëllqyëshme, e ndjera nëna jute, ajo të ka da shumë ty, më ka da shtë edhe mu, më ka respektu te mase, unë besoj se këto suksesi ja kushton edhe familjes, familja jute është e shetë, baba jote ka qenë një avdhetar i devotshëm dhe unë besoj se do të krenohesh ti me këto virtyte që i posedon familja jote. Unë tash parzit, ne na gjashtë vllazën e motrën, i kam vllazën shkërcyshëm edhe motrën edhe këtë familjen që jena. Me të vërtet baba ka qenë çaj udhtimi i pavarësisë Kosovës. Po unë s'është zgjasta me përmend kur e përmenda epokën e mbas Ismail Qemori, që në kone njerëzit tjerë që ka ndonë kontribut për Kosovën, kretë ka ndonë kontribut. Ai që ka kajt një lot, ai ka ndonë kontribut matë për Kosovën. Ai që ka ndajt, ai që ka ndimu financiarisht, ai që jo konë vidhë në portë, si që ka posë dhe tjere në vetë. Ne nuk mundë me tonë, vala, unë e bona. Jo,
krejt ne shqiptar të jena kreator, për që sot jena ka ecim që drugën që po folim lirë shqip, që përqëvojmë njën i tjetrin, përdojmë njën i tjetrin, qaj është ardhëmëria e janë. Verë, je bartës i shumë mirë njohjeve qytetarën deri, Tiranës, Shkupit, Prishtinës, Mitrovicës, e shumë e shumë shumë qyteteve tjera. Edhe kjo është besoj një mirë njohje për Enver Idrizin, që pak sportista shqiptare egzistojnë. Po, e vërtet, nuk i kanë këto epitete, kreti ku marë pi prezidencës Shqipëries deri te kretari historik Ibrahim Rugova, këtë titut mi kanë donë, po është shumë interesante dhe jam shumë i lumtur që në Shkupe ka ndonë rrugën teme, në emën tem, kur në gjitha lejnë e njoftimi që që më dhanë pasaportin në pas 25 vjetëve, shkryke Enver Idrizi, edhe ndoli policit, ta, që oke Enver Idrizi 2, më s'kanë gabu, ta shqo, ta shqo e rruga, rrugën e ka ndonë në emën tem, edhe dy shkollave ja ka ndonë atyë, pëse që falimdere kredve, fatjetër. Kjo është një knasci jeme që i kumpo që sa jem gjallë, se kur desmi mi bo ato që tënë për mendore se janë sëmduhën, që zesë që sa jem gjallë kumpo shumë sende, ju falimderit komplet popullë shqiptar. Në të merak për asë jetë? Ja, s'kam kur që farë merak, edhe sëmduhën asë post, asë tituj, asë kur gjallë dhe me du me tu një jetë qetë, që mi me ndimu, ndimu njërë, që asë mi me ndimu, që a Çka i dha dhe çka i mori sporti Enver Idrizit? Nuk besojmë ti ketë marrë diçka, por për t'i dhënë me siguri se i dha shumë, duke e ngritur atë në majet që nuk i ka pushtuar askush deri më sot. Relacioni Shkup, Mostar, Zagreb është rrëfimi jetësor i djaloshit me mbi 10 kg medalje. Të rrallë janë ata sportist të cilët pas përfundimit të karrierës gëzojnë as shumë dekorata dhe mirënjohje si protagonisti i këtij emisioni. Ai vazhdon të jeton jetën e tij, duke u mburur me të kaluarën, humanitetin dhe kontributin që ka dhënë për të mirën e kombit. Një qytet me tri sheshe. E nisëm intervistën me Enver Idrizin në sheshin Dr. Ibrahim Rugova, vazhduam te Nëna Teres për ta përfunduar te sheshi Zahir Pajaziti, për mendorja së cilit duket këtu pas nesh. Enver, të lidhin shumë kujtime në trekëndshin Maqedoni, Shqipëri, Kosovë. Përëndimi është rëfëm në vete, ku frimon më shlirë shumë Enver Idrizi? Apo të trijat i ke një? Të trijat jonë frim e lirë, po frim e maj lirë është Kosova. Se Kosovë unë e kom në shqyshtojnë kurvim dhe një muzikë, thonë hajtë dhe peja unë e qëjtë dorën. Hajde, Ferizaje që i dorën, hajde, Shkupi, dy komë të dhe bin tokë. Dhe me kita këtë troje, vadin. Unë jam shumë i lumë tërë që jam i kryqitetit shqiptarve Shkupit. Shkupi është një vend që ka qenë epicentre i shqiptarve. Edhe tani, peshoj, kone e fundit, to ka shkonë shumë e ma mirë. Peshoj, shumë sende ja kanë fillu më zhvillu në Maqedoni, se me të vërtetë unë, me të vërtetë unë që ta si portit unë kur vjenë Kosovë atëre indi të manë eshtë që jam ratë. Shqiptari vërtet? Jo shqiptari vërtet, unë jam shqiptari vërtet, po ratë jam, këtonë shlirë jam, atëre di që jam mes njerëzive, se unë vetë pëshini këtu që apu bojnë njerëzit dhe me këpjesa maj madhe krenënar jam që me këta njerëz këtu, që të ako i këtinve, A e normal, atë pengamerin se ka ndosh krejt për edhe përdojnë një Enver Idrizin, po që ata që përmdojnë, falim dere, ata që përmdojnë, shqyrë që ju kom, se mësë më konë ata që shakonë në në kjo. Sigurisht, po. Bili të bëjnë ndërë ma tepër. Enver, qka deshta të të pysë? Deshta diçka të pysë harova, ta thënë drejtën kështu, personalisht, po, kështu, a të pengon fama? Jo, qëre, janë... Je i famë shumë, nuk ka kush nuk të njetë. Kjo është... Lëtë kërkimin e fjallës, nuk ka kush nuk të njetë. Fama, janë dy sende që e mbojnë njerin. Pasionia maj madhe njerit. Jo, pasionia maj madhe njerit janë... Kur t'i vetë, kush është këtë janë shëndeti, me pas pare, me pas... Jo, nuk është e vërtet. Unë e të regojë vështë, shkur të meshë janë tre gjera. Nëse ki pare edhe ju, mund është petë një fitu. Nëse smuash, atëre e gjysë njeri, nëse u ftyrën e u karakterin atë që kërkuqës je, është numër një karakteri, edhe fama. Ata thënë fama, a du të më bo këtë famë shumë, këtë botë me në nërëvja.
famshmëria është kur vjen të shtëpia jote dojnë të shtëpis. Dojnë ata kujshit. Çata të mohallës, lagjës, atëri i famshëm. Kur dojnë, nuk do të them famshmëria me qenë i famshëm me dash bota. Po kur dojnë çata njerëzit, me çata njerëzit jeton, jo me qenë shembull, jeton me një mall me asnjëni sfol. Po ti don Evropa dhe bota. Unë e qëre, unë i falim dronë e Zotit, dërratë e Zotit, në kopë veprat, veprat po, është me veprat, ama në kopë veprat me dalë me marë, vepra janë shumë vepra dush, që ka pas sakrificat noja, 40 vjetë, sa mledhia, sa sendi, sa tragedia, sa trastira, sa sendit, edhe jëmë konë, edhe jëmë i lumëtër që jëmë qatë generacion, edhe i këmë po krejtë të gjera, edhe pjesën matë madhe këmë marë pjesë ati, sa së mujmi i kasoj. Enver, ki shumë mirë njohje njëtë, kështu nga fundi mi kësa interviste, shumë mirë njohje njëtë, shumë suksese, një sukses e përmendëm pak më parë, i cili shumë pak bëhet transparentun nuk e arroj asë njëherë se jam dëshmitar. Ti e edhe fituës i një turneo i cili ka qenë tradicional në Japoni, ambat më nuk e di, në Tokyo, 4 më të fuqishmit në botë. 4 herë me radhë e ke fituar, këtë e kam lezuar kur kam qenë në Zagreb të ti misafir, ti shkove për Amerikë, unë beta me agimin. Por, kur i shfletoja gazetat, intervistat dhe revistat e Kroacis, mësova shumë për ty, ti ishe edhe në enciklopedin Kroate. Unë jam dëshmitarët, zbashku me Toni Kukoqin, zbashku me Petrovicin, basketbolistin e ndjerë të njërë, e shumë sportist tjerë. Unë e kumë pru medalin e parë për Kroacin atje, ditën e pranimit Kroacis, po unë kumë marrë shumë turnira matë forta në boqënë. Ajo e vërtet është, po atër s'ka pas interneta, s'ka pas gazeta, qashtu edhe që ati ku marrë këta të turneja, po unë e s'foli për ato, foli rezultat jenë. Ti kusht ta shefiton një turnet të lagjës, të një lagje dhe e bon transparente, e bon... Një gjovë, që kena me foli, adinë sa kena rezultat. Kena qashtë rezultat që e kumë përmend me një emision që dojke nëna jeme, ki njofë nënën teme, dojke qatë një diploma ki, për ditë me të avu ka një fri. Për që ata zhu me e folion, e të folin tjetë për ato, po unë e foli vetëm për ardhëmërin edhe jetën e shqiptarë me qenë bashkë, mu bashku, me bo një shtetë fort, me pas një thmija jonë, kërë kome darë, kome qenë në rëthmit, si kërë që i ka bota. Adhe mu bashku, mi janë ishte një tjetër me dashtë, me asë që se... Pa njërë një tjetër me asë gjonë, je maj mirë, shtyje, je maj kesh gjuje. Kusha maj mirë, shumë për parë, aj që zhenë... Enver, edhe dy pytje për fund, ku e shef Enveri vehte në të armen dhe fund dhe viti po afrot, festat e viti tri, me siguri kendoj mesaj dheri ke populata jon? Po mas pari e shof vetën këtu, ku më këtu i shumë shpet për Gjermanis, edhe për vitin e ri ju kësha dëshru në Maqedoni, atin sa shqiptarin atje, me dorë më bojnë një, për krejt, ne nesra kena dhe president e kretarën e Maqedonisë. Mu bashku krejt, më milion sendet private, jo kështu jo ashtu, mu bashku, mu jadon për parësin që është maj miri, se e mëritojnë Maqedonia të mitë tanë me qenë matë lumë tërë atje, për Kosovën veqo ka lirëzon Kosova, Shqipëria mo djet, kena dhe shqiptarë mardëzi, kena në qameri, krejt ne duhet mi këshirë krejtve se pak ta ne nuk kena kërkushi. Edhe jam i lumtur dhe vetëm jam krenar që u takoj juve krete, faleminderit që keni ardhur me respektu. Urime festat e Krishtlindjes, urime festa e vitit tri. Dëshira ime bashkohem krete ta bëjmë në qytetin tonë që sikur që ja ka hije, po ne po njerë ta zëjmë atë vendin ku e kena pas për para, po bot vetëm me bashkim njëri tjetrin me ashtri dorën, kur gjë tjetër. Enver, me siguri kemi edhe shumë që ka të bisedojnë me ty, je shumë i dashur, je inderuar, i respektuar, po e përfondojmë kësa i radhe këto në Prishtinë, ishte kje intervista e partë të cilin e bënum, po... Me tupana për përfëndojnë, me tupana. Prala me tupana. Unë falenderoj në emër të servisit publik, programin e Gjuhën Shqipe, në emër të redaksisë sportit veçmas, të rojmë vitin e ri, të rojmë shumë shëndet ty, familjes tënde dhe gjithë sportistëve shqiptarë. Le të bënë gjithë si Enver Idrizi modest. Faleminderit shumë edhe juve gjithashtu. Faleminderit shumë. Ky vit ishte i suksesshëm, ndërka viti që po vjen, shpresojmë të jetë edhe më i suksesshëm për nderin e kombit mbar kombëtar, që fal modestisë që posedon, lirisht mund ta shpallim sportist me shpirt dhe humanitet të art. Persona me veprat të cilat i ka bërë kampioni botëror,
ngrisin dhe afirmojnë kombin lart e më lart. I tillë është Enver Idrizi, për nga natyra, karakteri, mentaliteti dhe fisnikëria që ngërthen thellë në vete.